Nikon Production. Ne gjirojmë dhe fotografojmë qastët më të bukura të dasmë suaj. Që kujtimet të jumbesin për gjithmonë. Në staf profesional ve teknologjit të avancuar. Gjithashtu, bëjmë ftesa për dasma, syneti dhe arrangje të ndryshme familjare. Dhurata për më të dashurit tuaj. Nikon Production, gjendemi prapa kuvendit komunal në Prizren. Për më shumë informata, na kontaktoni në numrin e telefonit 045-602-611. Nikon Production.